Považdoj të jeni me pas ditë në tribun, po thuaj se se cila tem që ne e përzgjedhim ka rëndësi të veçantë dhe kjo imja dhe biseda që do t'a zhvilloj tani poshtu është të veçantë, bëtë fjallë për një artiste të re në moshë, në shta për ju edhe në veprat e saj, është kjo Erlisa Cherkini, është të piktore, cila së shpiti të të kitë dhe ekspozitin e saj të parë në muajin që do të vije me 16 nëntor në Bibliotekën Kombëtare dhe Universitare, por ne për detajet e tjera do të bisedojmë pra me Erlisën të cilën tashmë e ka në studio. Mirë se erdhe, përshëndetje. Mirë se ju gjeta, përshëndetje. Je mirë se ardhur, Erlisa. Na trego, je gati me pikturat të cilat i ke përzgjedhë me ekspozu në ekspozitën personale. Piktura tashmë jam të gati, tashmë bëm i gati vetëm për ekspozitën. Sa piktura i ke përzgjedhë? Janë rreth 30 piktura. I ke punuar të gjitha vetë? Po. Sa kohë kanë marrë? Varet prej pikturës, ka pas raste që i kanë përfunduar shumë shpejt, por ka pas raste që kanë marrë kohë rreth një muaj ose dy. Çfarë lloji të artit në fakt je fokusuar dhe po këto piktura çfarë lloji janë? Mu më pëlqen realizmi më shumë, por kam punu edhe me teknika tjera. Më shumë të më pëlqen natyra të qeta, por kam edhe pejsazhe dhe portreta. I bën vetëm me imagjinata, apo edhe i shiqon dhe i punon? Njëherë për njëherë punoj vetëm me shiqu, me imagjinata hala se këmë provu. Hala se ke provu. Mirë, jeni edhe në shkollë po ashtu, a mund është më më të regu që që menagjon kohën edhe me mësime edhe me pikturë? Shumë mirë, nuk e kam shumë problem se është hobim edhe e bëj me qef, nuk e kam shumë problem, edhe pse kam edhe angazhime tjera dhe përshkoj edhe në gjimnastikë, edhe në kurs të anglishtës, po e menaxhoj kohën mirë. Soar në javë, me siguri keni ndonjë kurs privat, përveç atë në shkollë që e Po, mësën. kursi pikturës është dyherë njoftë. Dhe me siguri vetë ke përzgjedhë dhe orarin, Po, cili është po. më i përshtatshëm për ty. Mirë, të ndalem pak të flasë për talentin tënd, e keni zbuluar jo, prindërit apo mësimdhënësit? Në fakt, ka qenë fundi klasës 5 edhe kom kalu me nota shëmbullore edhe presja prej prindërve një telefon, që në atë ku ishtë iPhone 4 në trend, po mami më tha, a ke dëshirë më shku në kurs pikturës edhe në fakt më pëlqeu kjo ide edhe pranova edhe u bën 3 vjet tashmë edhe shumë mirë. A të kujtohet punimi i parë që ke realizuar? Po, më kujtohet shumë mirë. Ka qenë një natyre qetë, më ka dhënë profesori Fatën Krezio. Edhe, kom pas pak vështirësi, po profesorit i ka pëlqy dhe më bëni pas ke talent. Edhe, A dhe ke vazhdu. po. A ke marrë pjesë në ekspozita kolektive? Po, Ndonjëherë? kursi ka organizu një ekspozit në Lugano, në Zvicër, dhe ka marrë pjesë. Me një punim të Me, ndin. po, me një punim. A është guxim kjo organizimi i një ekspozite personale në një moshë të re si që një? Ma merë mendja që po. Për kraje me siguri edhe të prinderve dhe Jo mësimës. vetëm të prinderve, po edhe të shoqnisë dhe familjarve. Ku do të mbatu, thash në bibliotekën, Po, apo? në bibliotekën këmptare dhe e falemderoj shumë bibliotekën që ma ka mundësu me më bajt ekspozitën atë. A do t'jetë hapur disa ditë apo vetëm një Po, ditë? 7 ditë. 7 ditë do t'jetë hapur dhe do të mbahet me 16 16 nëntor. nëntor. A është ndonjë ditë e veçantë që e ke përzgjedh apo atëherë mendon që jeni gati dhe është hapësira e lirë? Kam pas dëshirë për ditëlindje dhe me 24 nëntor, po biblioteka ka qenë në zonën, prandaj kemi vendosë ofër ditëlindjes me 16 Një nëntor. mesi pas këtë gjithë. Mirë, a do të mbetet kjo vetëm një pasion juja, apo do të kalojnë në profesion? Nuk ma merë mendja se të pak të në tardhë mendoj që ku me bo diçka lidhje me artë dhe mendoj që ku me studiu pikturën pa tjetër, ama nuk e pras që vetëm piktura ku me mësil diçka, po edhe një degë tjetër. Po, me sigurime që një angazhuar, gjithçka me artin po të lidhët si duket edhe Po. e keni Ju tha që jeni në gjimnastikë Po, dhe të edhe në tjera, gjithë. kështu që ka të bëjmë gjithçka me artin. Mirë, të flasim pak ndoshta për si profesion, a është një profitabel dhe a ke ndonjë
idull në smundësimi apo një person që ja përcjell punimet? Kosovë është pak vështirë, po prapë se prapë mundemi me ja dalë. Personi që marrë inspirim prej ti është profesori në kurs, është Fatën Kryezio. Edhe soherë që ja shikoj pikturat e ti inspiruna dhe i paraqes gjithat inspirim brenda në pikturat e mija. Po, jemi në fund bisedës, me siguri ke edhe shumë plane, a mund është me zgullu disa prej tyre? Shpresoj që ta mbojmë edhe një, edhe disa, jo vetëm një, po edhe shumë ekspozita tjera në të ardhmen. Po. A e sunon edhe tregun në ndërkomtar, të marrë shpjesë në ndonjë ekspozit? Sigurisht, po edhe jashtë Kosovës, ju vetëm Kosovë. Po. Uroj e dhënë të jetë ashtu dhe të dëshiroj shumë suksese. Shumë falim dirit. Shumë që ishe pjesi unë. Falim dirit juve.